Kosova pësoj humbjen e dytë këtër në duen me Hungari me rezultatin 36-21 në kuadrat e grupit C të botrorit Spanja 2019 në hembol U21. Për dallim nga dueli par me Kroacin, hembolistët tanë nuk ishin në nivelin e pritjeve për balë kundështarit e fort dhe shumë efikas. Në fillim të takimit u zumë në befasi, me sulme të shpetat i rivalit dhe me gabimet e shumë të në mbrojtë dhe në sulme të skuadrës sonë. Në repartin e sulmit nuk ja dolim të athejmë mbrojtin e fort, dhe sa në kundë sulme, shpesher në ndëshkon të kundështari. Pjesa par për mbyllët me 11 gola dalim për Hungarin, 29. Pjesën e dytë e filloj mirë Kosova e cilën në 10 minutët e parët e kësaj periudhe ishte rivali barabartë. Me kalimin e kohës, Hungaria rikthehet në formën e 30 minutët e parë. Hungarezët përmbyllën edhe këtë pjesë me përsi të lartë për ta përfunduar takimin me rezultatin 36-21. Të premten për orës 16:30 minuta, Kosova takohet me Portugalin në transmitim të drejt për drejt në Radio Televizion 21+. Takimi Kosovë-Hungaria.